Frymarrja e lehtësimi në Washington. Presidenti amerikan firmoi si projektligjin që financon qeverinë deri në 3 dhjetor, duke shmangur mbylljen e pjesëshme. Me këtë rezolutë ne mbajmë të hapur qeverinë dhe mundësojmë pagesat për veteranët tanë dhe shumë të tjerë. Disa orë para skadimit të afatit në mesnat, Kongresi miratoi projektligjin që e mban qeverinë e hapur, duke financuar agjensitë federale dhe duke mundësuar pagat për qindra mijëra punonjës të administratës. Drita jeshile erdhi fillimisht nga dhoma e përfaqësuesve dhe më pas nga Senati. Shumica e republikanëve në të dyja dhomat votuan kundër projektligjit. Është jashtëzakonshme ajo që mund të bëjmë nëse punojmë së bashku për qytetarët. Miratimi u jep ligjvënësve më shumë kohë për të hartuar buxhetin që do të financojë agjensitë federale dhe programet që ato administrojnë. Paralelisht me përpjekjet për ta mbajtur qeverinë hapur, demokratët do duhet të sigurojnë mbështetje të mjaftueshme brenda partisë së tyre për të miratuar përparësitë kryesore ekonomike të Biden, përfshirë një projektligj dypartiak infrastrukture prej 1 trilion dollarësh, që rrezikon të bllokohet në dhomën e përfaqësuesve.